Rreshjet intensive të shiut kanë shkaktuar përmbytje dhe dëme të mëdha në disa fshatra të Zurikut. Më problematike paraqitet gjendja në fshatrat e Gustimës, Shtërmenit dhe Malasenit. Uji ka hyrë edhe në shtëpitë e banorëve duke sjellë njësër dëmesh. Banorët shprehen se uji u ka përmbytur tokat dhe u ka rrezikuar bagëtit. Gjithë si lagje, u mbytëm gjithë, çfarë bëj? Të mall do mbyj shtëpi, do mbyj plaçkat. Rrezil. To kërkojmë, kërkojmë bllokoj garunën dhe ta çoj garunën ku ka qenë herën e parë. 3-4 vjet rresht. Ti mbyn ujin brenda shtëpisë. Dhe asnjë s'ka pyetur fare. I metrë gjysë ka rrit ujti këtu, e dyta herë që mbytën këshu, i mbytën e në parë, e lajmërum, e për të marri masë, as i farë masës murën, ja e këtë herë, hera dytë i metrë gjysë ujë brena. I metrë ka rrit këtu, sa në grobë këtu ku jam unë shpi, i metrë ka vojti, i metrë i vetë. Në bytë dytre herë këtu, dytre vitë rjeshtë, edhe nuk në ashtën as i dëmë nga shteti, as i dëmë nga qeveria, këshu që jemi të më përmbytër o vla, nuk kërdim ku të kërkojmë dim. Si pas banorve, shkak i përmbytjeve është dëmtimi shtratit të përojt dhe mungesa e funksionimit të hidrovoreve. Banorët bëjnë apel për ndim duke e kërkuar vlerësimin dhe kompensimin e dëmeve të shkaktuara.